Marcela, Redi? Po, jo, thjesht e fundit. Me që se jemi në fund, duhet ta mbyllim. E fundit fare, nuk e di, nëse Bardhi mendon që me grupimin e tij, atashimi me Sali Berishën është thjesht një përballje forcash ku ai mund ta neutralizojë, mund ta kontrollojë, besoj që këtu e ka gabim, për shkak se zoti Berisha është makineria më sofistikuar elektorale së djathës, i cili ka treguar gjatë gjithë historisë së tij që është i aftë të glabroj çdo lloj formati dhe çdo lloj leadershipi që del brenda së djathës. Dhe ajo që kam frikën është që nëse zoti Bardhi nuk qëndron midis kurkundit dhe asgjës, edhe për të homogenizuar gjithë grupin e vetë që ndjek mbrapa, më pas sa shpejt do doj ndoshta jashtëzgjësuar nga fuqia asimiluese e Berishës së grupit. Okay.